personagem imaš da zviš fizika, zviš kemija. Përfajson një nivel gjatë mirë pedagogësh, me gjithë reptësin e saj, apo ato ullin ngritjet, sa e mpërshtat, e mpërshtat letësish, sepse është shkrytur shumë bukur nga një skenarist për mua i rallë si art islami. Tani, më nuk është jam aq shtrik, kupton, sa që është ajo. Mundohem që, dhe më mështë kem shumë gjashmëri, por më dëfren shumë momentin kërë luaj. Tani, them se po, them se ka qëndë, më thënë, shikoj dhe feedbacket e ndryshme, them se është një personazh i ndërtuar shumë bukur nga Ardi dhe nuk e kam pasur shumë vështirë ta luaj, si thosh, ma ka servirur gati. Në jetën personale sinqerisht nuk e di, as të di as vet. Profesionale, nëse po pyesni lidhur me personazhin, atë e kemi mister, Ardi mban mister këto vazhdimësit. Pastaj kam planet ndryshme, teatr, film, të shohim.